Le të flasim më mirë për atë që e bën bashk të shkuarën dhe të ardhmen. Pra, shkencën. Le të flasim për Akademinë e Shkencave. Unë uroj që të gjithë jemi gjallë kur takohemi përsëri, po këtu njerëzit po ndahen nga kjo botë dhe Akademia po mbetet si vendi ku organizohen funerale. Është bërë si shtëpi varrimi. Nuk mund të vazhdoj dot kjo. Ju dhe ju të gjithë jeni të vetëdijshëm për këtë. Kryeministri ka deklaruar kohët e fundit se ai do ta shkrijë Akademinë e Shkencave nëse ajo nuk ul nga çatia e saj flaburin sovjetik. Dhe me sa duket, kjo është arsye se përse në zgjedhjet e zhvilluara ditët e fundit akademikët zgjodhen në kryet akademisë një personalitet që nuk ka as pak lidhje me Rusinë, edhe me modelin sovjetik. Unë matematikë kam bërë atë që maksimalisht mund të bëj. Jam doktoruar njërë në Francë, në Universitet në Sorbonës. Zinedine Zidane nuk lën më futboll, është trajner. E po, Akademisë së Shkencave i duhet një Zinedine Zidane, pasi ky institucion, më shumë se çdo institucion tjetër, ka nevojë për njerëz që dinë ta përdorin kokën. Se u kam qenë kokë shkencëtari që 10-15 ditë, që ky njeri të mos dalë nga Shqipëria. Zinedine Zidane nuk lën më futboll, është trajner. Deri më tani, Akademia Shkencave është drejtuar nga njerëz që nuk i njifte askush, pasi ata rrinin gjithë ditën mbyllur në përzyrat e tyre, krusur në për libra dhe nuk dilnin kur të flisnin në për media. Tani, na vjen mjaftë mirë që në kryet të shkencave kemi dikë që e njohin të gjithë aq më tepër që di se si të flasim me gazetarët. Në asnjë vend juaj për të bërë kryetari Akademisë Shkencave para reformës apo momenti që po e bënit reformën. Bash me lindjen tënde. Në lindje time s'ka mundësi. Nëse në lindje time ti ke qenë kryetar partia, kështu që nuk ka mundësi besoj. Po shumë bukur. Dakor. Kur të lini para reformës apo gjatë reformës? Super, mos bëj pyetje që s'ka përgjigje. Si s'ke përgjigje, duhet kesh përgjigje. Kishë pyetje tjetër? Je shumë me Je si desin. Shkiu me desme. Një kohë ti zotrin se në kryetar. Unë do shkoja ti te pyet. Desme gjuhën, pa efikas. E po nuk ka faj gazetari, nderuar kryetar pasi ajo keni diçka që nuk e ka patur asnjë akademik tjetër përpara jush dhe që ka bërë të eksitojnë jo vetëm gazetaret, por edhe ndonjë aktor hollywoodian me famë botërore. Also, Marty, nice going. Don't put on the glasses. Now let's see the caterpillars. Bring them out. Don't they look like two caterpillars trying to mate? Like, come on, we can do this. Come on, do this. Don't be afraid. Come on, move on, move on. Look at his eyebrow and tell me that's not that same mohawk. Robin Williams ishte i njohur edhe për batutat e tij spontane, por jam shumë i sigurt se edhe këtu ai do ta kishte humbur garën me gjinushin. Kudo ka një që quhet kriteri proporcionalitet. Që do thot? Që do të thotë që çdo gjë është proporcionale. S'do të i kalosh mas. Kurse atje sigurisht që ajo provokoi. Dhe tani incidenti ndodhi, duhet edhe një për të prishur syrin. Kryetari i ri Akademisë së Shkencave ka vendosur që t'i kërkojë të falur gazetares, duke u shprehur se batuta që ai kishte thënë ndoshta nuk ishte më e mira. Edhe në fakt, duhet ta mirë kuptojmë, sepse ai mund të ketë pasur edhe emocionet e garës, sepse nuk është e lehtë që të garosh me veten, a? Pas një konkurent tjetër për këtë post, ai u zgjodh me 35 vota pro dhe 6 kundër. Zgjedhja e gjinushit në kryet Akademisë së Shkencave u prit me kontestime, sidomos nga mediat edhe portalet e ndryshme, të cilët u shprehën se e njihnin atë si politikan edhe jo si akademik. Më lejoni t'ju them gjithë kritikëve se bota politikën e njeh si shkencë. Pasi në botë, për të bërë politikan, duhet që të kesh studiuar për shkenca politike. Dhe pikërisht në këtë shkencë, Gjinushi ka një kontribut të spikatur gati 30 vjeçar. Mbërë e canca, dërprejt e canca. I patur kontakte me zotin Anën. Çfarë lloj kontaktesh? Kontakte. A keni pas kontakte? Merri kontakt.
Nëse ke mbaruar dhe për aritmetik, ke bërë dhe juridikun natën, o natën nuk bën gjërat mira. Kam maru matematik dhe ta kam marrë dhjetën si më mira. Po jo mua, jo. Pa. Po jo më, atë... Po ajo matematika jo të dushkut nuk esë shumë gjatë. Pa, pa, ati i kero i të ka esë, si të ka esë, por... O zonja të pali. Ta është i në thu që atë në thamë për të e. Kjo është fatkejtësia që të kam dhënë dhe ty shkollë. Gjëveli është një komanduar? Ka. Kali të... Kali Gjëveli. Deri një para na flitej për luftë civile, pra që Shqipëria rrezikon dhe destabilizim, dhe pastaj pa pritur shohim që argalisen, qeshin, bëjnë humor, flasin për dashurira, edhe thua, tani për këtë do bëj lufta civile. Pra kuptoj që ishte një, shohin njerëz që ishte një lojë politike, që kriza si gjithmonë provokojnë në lartë, dhe që protagonist është, si gjithmonë, është ky një ose i mirë i dashurisë dhe urrejtjes, që në 96-a e këtej. Dhe plus pasaj që shumë vete kanë dhe këtë zakon, që dhe kur vete majta se ga bëjë në taktik pësëja, thonë ja ka bërë gjinushi. Kështë që ma kanë gjithur njërë dushkur. Me këtë përvojë gjinushi në krye të Akademisë Shkencave, mund t'i japë kontributin e ti për të zgjidhur disa nga problemet kryesore që shqetësojnë sot politikën. Unë mendoj që agenda e kryesore e tryezës që mendoj unë të propozohet, duhet jetë jashtë i parlamentit. Dhe Komisioni i Reformës Zgjedhore është tavolina e dur ku ne mund negociojmë edhe për ndryshimin e sistemit politik. Tani, të gjithë janë të pakënaqur me këtë sistemin zgjedhor dhe Skënder Gjinoshi është specialist për sistemet zgjedhore, pasi të vetmin punim shkencor, a je ka pikrisht në këtë fushë. Viti 2001, Partia Socialiste siguron 60 deputet për vete, por nuk ishte dot shumicën absolute me 71 deputet në parlament. Nga lista nuk fuset dot të tjerë, prandaj, në balotajnë e komunës Dushk, gjendet formula, mos votoni Partia Socialiste si subjekt, por aleatët e saj. Kështu ndodhi, tre partit, Agrare, Alianca dhe Drejtat e Njeriut, marrin votat e Dushkut dhe ngrenë përqindjen e hyrjes në parlament. Çdo njëra prej këtyre parti fut 3 deputet në kuvend. Plus deputeti i Partisë Socialiste Aslan Haxhiu bën 10 dhe e majta siguron shumicën. Unë jam deputet jo i Dushkut, pavarësisht se kam nderim për Dushkun. Më thënë dhe kam dëshirë shkojnë një ditë për qef, jo se jam deputet i Dushkut. Është nderë, do të thosh një. Dhe obligim, me gjitha të, unë nuk jam deputet i Dushkut. Gjëveli është një komanduar? Ka. Kali të? Kali Gjëvelit. Do të ishe krye qytet Dushkuri, si mas deputetve. Kur bim u se këtë deputet, sa pa një e përveç ta shi që pa vinë shpesh. Djelëm, do shonit votoni prapë? E të djelë të vim? Prapë. Prapë. Sa deputet do një të gjini kësa rade? Tra mund të ndjerëm 22. Ishte dy sa më shumë më mirë është për ne. Thonë një ka për gjinush. Kështë që ma kanë gjithur njërë dushkur. Ishte pikrisht gjinushi a i që ktheu një fshatë vogël, si dushku, në një hambar votash. Dushku nuk është hambar i trafikimit të votave, por është hambar i derdhjes së votave lumë në favor të socialistëve dhe progresistëve, në favor të integrimit të Shqipërisë. Sistemi i krijuar për ti, jo vetëm që nuk ishte një plagjatur, por është aq i veçantë sa nuk ka rinë që ta zbërthej askush përveç ti. Unë nuk ta jap fjalën ty për para kryetarit të Maqedonis, partisë kryesore në opozit. Para mbrapa kanë gjëra të tjera, nuk kanë ndonjë fjalë. Aq më tepër që e din se si ke hyrë në parlament. Kush ka hyrë më këtu? O ke rrjedhur ti? Ti do më tregosh si kam hyrë në parlament? Si kam hyrë më? Në ndonjë derë të ndje. Ta kanë tregu ndërkombëtar, të rovë Dushkut e në parlament. O t'je një femër pa edukat. Mos të hymë parsri të Dushkut ashti, do të klasës për endin e disa, po jo? Zonja kryetare, ti po kalon çdo parashikim. Dhe me sa duket ke vendosur konkurosh me atë shefin tënë, për budolle që, dhe shiko mandatin tënë si e ke vjedhur, dhe atë bëj.
6.000 vota më shumë se kundështari. Po prandaj, prandaj ke vjedhur se shumë. Me 9 votat e gjithë grupit tënë parlamentar nuk bajnë sa kam diferencë në nësipër. Zonjë, do më lesh të plasë. A që është partia jote? Me 200 vota një deputet në parlament. Që nuk kam marrë të mere me ty. Kjo është parlamenti. Nuk kam marrë të mere me ty. Ta është i folë për ditën e ejte. Nuk kam marrë të mere me ty. Se ti ke dalë në kontroli. Që e vogël. Dushk ma nuk do ketë. Po ti se ke kuptuar dushku në asë një. Si kryetari i ri, Akademisë së Shkencave, Gjinushi mund të na ndihmojë që të kalojmë edhe një problem shumë të madh që ka sot shoqëria shqiptare. Një nuk dohet me të ngritur, është me të futur. Do jemi inaktiv, si që tha zonja Topalli, që është inaktiv edhe pasiv. Dhe, mirimisht, ne do jemi pjesë të procesit. Por ama, ndihmesa më e madhe që mund të jap Gjinushi sot është pikërisht diçka që ka lidhje me fushën e tij, pra me matematikën. Akademia e Shkencave mund të hartojë një program që t'u vinë në ndihmë që të gjithë atyre që kanë probleme me shumëzimet edhe me mbledhje zbritjet. Pra, 7 vjet. Nga 7 milion po e marrim euro, po ta jap me fal me dollar po ta jap, dakor. Mos e jep dorë që siç e kanë dollar, siç e kanë euro. 7 e 7 janë 42. 7 e 7, 49. 49. Sepse pas 6-ën. Nikisht 2000 euro me këtë çmim. Nikisht asfalt do të jetë 2000 euro. What the fuck? Duke qenë se jemi në kohë mitingjesh, edhe protestash dhe debati kryesor që zhvillohet mes forcave politike është ai i numrit të pjesëmarrësve, Skënderi Gjinushi ka shpikur një formulë që nxjerr numrin e saktë të pjesëmarrësve në protesta. Bëhet me filmim në kulmin e protestës, pra kur mitingu është në kulmin e vet, pra kushdo e di pastaj që në 1 metër katror 2, 3 deri në 4 protestues varet në shkallën e ngjeshjes. Kjo të jep shifër rreth 100. Edhe tani një hapësirë shkurtër publicitare.